Falënderimi takon Allahut Dhul Xhelal, i cili na ka bërë prej këtij dini të madh, i cili i vetëm është i pranuar te Allahu Dhul Xhelal. Salavatet dhe selamet qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tina, mbi shokët e tina dhe mbi gjithë ata të cilët kanë dëshmuar se nuk ka zot tjetër përveç se Allahut dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i fundit i tina. Ne pra jemi duke bisedu për kushtet e besimit islam dhe kemi mërin të kushti i katërt, i cili kusht është me i zonë besë pejgambert. E folëm diçka për pejgambert, pastaj folëm për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pastaj folëm për veçoritë e tina, e sot do të folim inshallah çfarë obligime ne si umet kemi ndaj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Me siguri ndëgju dhe thot ajetin të cilë e dhoj muezini para se me hipën në hudbe, i cili ajet për sëritët hemene se në cilën ditën gjumona për gjamit e tona, ku thot Allahu Dhul Xhelal, inna Allahe wa melaiketahu yusalluna ala nabi, ja eyyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dhe thot obligimin e parë, detyrën e parë që ka e kemi ndaj Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, duke u mbështet në këtë ajet të madhë, ashtë që me i quë salavat për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Pse? Se Allahu Dhul Xhelal në Kur'an për thot, inna Allah, me dë vërtet Allahu, e më shiron për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, po edhe me laqet, qka? Edhe me laqet dhe thot, qojnë rahmet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, duke qu dhe thot salavate për kam për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. E pastaj na drejtohet Allahu Dhul Xhelal duke na thon neve, ja e juhelledhina amenu, o ju të cilët i keni zonë besë Allahu Dhul Xhelal. Ndërsa shpesh herë kemi përsëritë dhe kemi thon se kur Allahu Dhul Xhelal ju drejtohet muslimanve me fjalën ja e juhelledhina amenu, o ju të cilët i keni zonë besë Allahu Dhul Xhelal, thojnë djetartë islam e kemi për obligim me i hapë vesh pak ma shumë edhe me i ndëgju këto fjalë, se këto fjalë janë për të mirën tonë, të cilën duhet me punu e mushmi me sevape me to, ose janë fjalë prej të cilave duhet na me urujtën që me na mbrojtë Allahu Dhul Xhelal prej dënimit tina. E këtu kemi dëbojna me disa fjalë të cilat janë obligim me i punu edhe me i zbatu që me u mush me sevape na shumë. E përna thot Allahu Dhul Xhelal, o ju të cilët i keni zonë bes Allahu Dhul Xhelal, sallu alej, qoni pra salavat bika mi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, wasallimu teslima, edhe përshëndet në pra me përshëndetjen islam, esselamu aleykum wa rahmetullahi wa barakat. Pra e pas mi për obligim me qu salavat edhe me përshëndet ka Rasulullahin sallallahu aleyhi wasallam. Pra të rësfje pra tregon Aliu radiallahu anhu një hadith prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilin hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka vetë sahabët edhe ka thonë, a e dini se kush është kopraci? A kush është tamaçari? Kush është cicia? Kan thonë Allahu wa rasuluhu alam. Allahu edhe pejgamberi e din se kush është tamaçari, a kush është kopraci, a kush është cicia. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, koprac është çaj njeri çka kur të përmendet emni jem, ai priton me qu salavat mbi mua. Pra të thjesht pra muslimani nuk duhet më kon koprac, po sa herë çka të përmendet emni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duhet me qu salavate mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Se çaj i cili çon salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu edhe me laçet qojnë 10 herë salavat mbi ty. Qka? Dhe thot 10 herë Allahu edhe me laqit qojnë salavat mbi ty. Kjo pra është obligim, detyr e jona ndaj Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Po obligimin tjetër, qka e kemi ndaj Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam? E kemi për obligim me dasht pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Se na kur folëm për pejgamber, thamë një prej obligimeve që ka i kemi ndaj pejgamberve, është dashnia ndaj tinëve, edhe mos me bën dallim në mesin e tinëve. Sikur shka e përmendi Allahu Dhul Xhelal në Kur'an ku tha, la nufarriku bejne ahadim mir rusuli, na nuk bëjna dallim në mesin e pejgamberve.
Pëndaj Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem kemi obligim hala pak ma shumë me dashtën hala ma shumë se vetë vetin tonë, e ma shumë se fëmijët e tanë, e ma shumë se familjet e tona. Dhe thot këtë obligim e kina ndaj kujna, ndaj Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Këtë obligim edhe sahabet e kanë pas problem, por kër e kanë dëgju disa fjalë, prej Allahut dhe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë kuptuar tamam këtë obligim, sikur çka ka thënë Omer radhiyallahu anhu, i cili ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë: "O i dashmi Zotit, unë ka thonë duhet tyje më shumë se krejt njerëzit sipërfaqen e tokës, ama vetvetit e du pak më shumë." E i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Përderisa nuk umdon mu më shumë se vetvetin tan, hala nuk tu ka plotësuar imani." E vjen Omer radiallahu anhu i thot, oj dashmi Zotit, tash jam të dash ty ma shumë se vetë vetin tem. E i thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, el ane ja Omer, që taj pra tu ka plotësu e ti imani taman. Qa do me thonë kjo me dashtën pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem ma shumë se vetë vetin? Shpesher na imi në dilem, a mja bo qefin vetë vetit, apo me ndjek urdin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E çaj i cili e ndjek urdin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e nuk ja ban qefin vetvetit, çka e ka dasht pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më shumë se sa vetvetin e vet. Ama kur ti vetvetin tan nuk ja prish kur ni çfarë qef, edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i lën onash, nuk mundesh bardhë me thonë unë e du pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E don pejgamberin e priton me fal sunetin e tina. E don pejgamberin e priton me qu salavat mbi ta. E don pejgamberin e nuk i respekton sunetet të cilat ai ka praktiku. Atëherë pra dashnia jote është me një pikpyetje të madhe shumë. E lutta Allahu xhul xhelal që më na bën për atyreve çka e dojnë edhe respektojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që dashnia jon me i tejkalu të gjitha ata dashni të cilat do thotë i kena në zemrat tona, të cilat shpesh herë janë sebeb për me përfituar dënimin e Allahu xhul xhelal. Allahu në Kur'an pëthot, Kull, in kane abaukum, wa abnaukum, wa ikhwanukum, wa ezwajukum, wa ashiratukum, wa emwalun iktaraftumuha, wa tijaratun takhshawne kesadaha, wa mesakinu tardawneha, ahabbu ilaykum, min Allahi wa rasuli, wa jihadin fi sabilillah, fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrih, wallahu la yahdi al-qawm al-fasikin. Kja jeti madh, në të cilën Allahu dhul gjelal po përfshin shumë dashni, edhe po thot, thuju, thuju pra muslimanve, qaj qka babën e vetë, ka për qëllim dhe thot babën e nonën, e qaj qka djemët e vetë, ka për qëllim djemët e dhe qikat, e qaj qka vlaznit e vetë, ka për qëllim vlaznit e dhe motrat, e qaj qka gratë e veta, e qaj qka familjen e vetë, e qaj qka pasunin e vetë të cilën e ka mledhë, e qaj qka trektin e vetë, ju tutët më spihu për trektia, e qaj qka venin në të cilën jeton, shpijen të cilën e ka ndreqë dhe e ka regullu, me të cilën ashtë shumë razi, krejt pro qëto, qka i përmenëm, i donë ma shumë se Allahin, edhe se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe se mundin në rrugën e Allahu dhul gjelal, a luftën, gjihadin në rrugën e Allahu dhul gjelal, dhe thot që ki njeri i cili krejt që të gjonat të cilat ne i përmendëm, i ka qitë para Allahit e para pejgamberit e para mundit për hirtë Allahu dhul gjelal, thot Allahu dhul gjelal fete rabbesu pritni pra. Qka dhe me thonë kjo fjala pritni? A i ke po me din kanë kur përlahësh e skibe veti as një heker, a nuk ta manë mu përla me grushta, a të rëtë, prit që të, prit, dhe me këtë shkojt e shpia ta marë altije në të kalzeve në ti se kush jam. Ama kjo, jo që kaq, se fishekja është faqe bord, ama kjo ka rëndësi halamat ma dhe se fishekja. E kur thotë Allahu pritni, se kini me pasi shka kam ju ndodhen, ju të cilët e kini lanë mas shpinës, Allahin edhe pejgamberin edhe mundin për hirtë Allahu dhul gjelal, ta dini se qka në të ju ardhën, qka në të ju prije juve, Allahu thot pritni, tek të erti sa mëzvjen urni Allahu dhul gjelal.
E kur vjen urdhni Allahu dhul gjelal, nuk ka më këthim të mas. Nuk ka me thonë vëllaj gabova. Nuk ka me thonë vëllaj se dita. Nuk ka me thonë në falëm. Pse Allahu dhul gjelal të ka qu pejgamberin, e të ka qu Kur'an, e të ka qu djetare hoxhallar, për me të kalëzhu e dashnijen ndaj Allahu ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ti krejt të pilen anash, e nesër të bëhët vonë. Pse të bëhët vonë? Para të arsye se nuk dite ka me qitë në rendin e parë, e ka me qitë në rendin e dytë. E ne o vlezër, krejt i qesmi në rend parë, e në fund masenena, e hajtë akshina shka ka thonë Zoti. E hajtë akshina pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qish po thotë për këtë punë. Jo, jo, muslimani nuk e ka qështu. Për muslimani qka? Mas pari herë pra të qefin dhëtë mi abo Allahit e pejgamberit, e masenemi këshirën punë të qera të cilat i kemi për diqëmëri, me të cilat jetojna dhe pa të cilat nuk mujna me hesë për para. Allahu dhul gjelal për thot, Wallahu la jehdi l'kaum el fasikin, Allahu nuk e i udzon atë popull i cili ashtë i prisht. Kush është i prisht? I prisht është qaj, i cili nuk din me dashtë Allahun edhe pejgamberin, ma shumë se krejt që to të cilat Allahu dhul gjelal i përmendin në Kur'an. Pra të rësvje pra muslimoni e pas ka obligim ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me nderu edhe me madhnu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me nderu edhe me madhnu. Po thojnë sahabet, nderimi edhe respekti i shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndaj pejgamberit çysh akon, thot kur ishin në mesin e pejgamberve, ne ishin qaq urt sa që me pasën, sikur me pas pasën shpend për mikokat e tinve. A e keni pa? Shpesh herë dani kujna i vinë gullubat, edhe ju nalën të krahët, apo i vinë për mi kapuq, ju nalën. E ajë për mësë mi aprish qefin, ati nga gullubit, ne në qaqë urtë, sa që gullubi bendon që degë ashtë ki, ashtë një drunë, edhe a nalë për mi adrunin, ajë nuk në vizë hiqë, mësë mi aprish qefin. E shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndaj pejgamberit që shtu neshin, urtë nuk ju nike a zoni, pas në vizje nuk banshin, duke e nderu edhe duke e respektu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E Allahu dhul gjelal në Kur'an për këtë nderë dhe për këtë respekt po thot: "Li tu'minu billahi wa rasulih wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu." E keni për obligim me i zon bes Allahut edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pejgamberin me nderu edhe me respektu. E kemi për obligim pra pejgamberin me nderu edhe me respektu. Nderimi edhe respekti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë thonë dietart, është sikur kur akon gjallë, edhe sikur kur ka vdek. Edhe pse ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nderin edhe respektin duhet mi apo sikur mu paskon gjallë. E ne o vëzën, shpesh herë hina na për mezhlise edhe thojna: "O ti vllai i dashur, pejgamberi ka thonë." Ja, ja, fjalën e pejgamberit nuk e merr parasysh hiç, e lën anash. Thot, unë e menoj qështu. Menimin e vetë e qetë për para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ti vjen edhe ja vjen një gjykim, për të cilin gjykim ka folë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të mirën tane. Thot, unë jam shqiptar. Shqiptari qështu e ka zanate dhe ka tradit. E qaj njeri, i cili nuk i nderon fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk i ka nderu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra ta syje pra, kur vjen një alim, edhe vjen një hoxh, edhe vjen një dietar, edhe vjen një haxhi, edhe vjen një musliman me të këshillu për hir të Allahut dhul gjelal, duke t'i përmendën fjalët e Allahut edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ki për obligim, obligim farz. Sikur s'ka e ki farz bukë me hongër. Me thonë se mi'na wa ata'na, që kja muslimoni, i cili thot e ndëgjova këtë fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe po e respektoj peshtin tradit, nuk po bajmë polemika, nuk po foli mo hiç ma tani. Ama çaj i cili kundërshtohet me fjalët e Allahut edhe me fjalët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, keq e ka punën dunjo mas pari herë, e hala ma keq kur dalin për para mandisë Allahut dhul gjelal. Pra të rësye pra duhet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me pranu me këtë veprat e tina, me fjalët e tina, me mucizet e tina, të cilat vepra dhe fjalë janë spjegu shpesh herë në këtë xhami, edhe na për kursit e tona, edhe librat janë të mushta plot me vlerat e tina. Por edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vlera dhe ka mucize dhe ka sene me të cilat
Dhe thot e kemi për obligim me besua dhe me nderua dhe me respektu pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, por duhet me urujt, duhet shumë me urujt, mës me i tepru këto gjona. Se çaj shka i tepron në udhu billah shkon në gjehenem. Sikur shka kanë shkue krishterët me Isën alejhi selam, duke e tepru dashninë ndaj tina, e kanë bërë gjali Zotit. E kur e kanë bërë gjali Zotit, kanë shku në gjehenem, Allah i na rujt pejtinve. Për atë arsye pejgamberi sallallahu alejhi wasallam e mëson umetin e vet me fjalët e Allahut dhul xhelal ku thot kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ayat ki fundit i suratul kahf, çka kemi për obligim me lexuar ditën e xumë. Ayati i fundit i suratul kahf thot Allahu dhul gjelal, thuju muslimanve, innema ana basharu mithlukum, une jam një njeri sukur ju, juha i leje ennema ilahukum ilahun wahid, muen vjen shpalje, urdhën pre Allahu dhul gjelal, se Allah i jam një ashtë, nuk ka tjetër, femen kane jergju lika e rabbihi, e qaj cili shpreson me uzatet, me Allahin e tina, fel jamel amelen saliha, let ban punt mira, let ban punt mira, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, e me Allahin mos ta shoqëron kërkan, mos ti ban shok Allahu dhul xhelal. Pra ta syje pra disa prej muslimanëve, duke e tepruar dashninë ndaj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, bojnë shek Allahu na rujt fitin. Shirki çish asht, shkojnë presin kurban për ka për pejgamberin. Kurbani nuk prehet për pejgamberin, po kurbani prehet për ka vetëm për Allahu dhul xhelal. Ose kur shkojnë në haq, shkojnë mundohen me bëhë tavaf të vorri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tavaf i bëhet veç në Qabe për Allahut dhul xhelal. Ose mundohen me nejt kiam për para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E në kiam i nehet kujna vetëm se Allahut dhul xhelal, e kur kujna tjetër. Për atë arsye Allahut dhul xhelal na ka mësue në Kur'an me gjuhën e Ibrahimit alaihi salam, i cili akon Khalilullah, edhe me gjuhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili akon po ashtu Khalilullah, ku ka thonë, kul inna salati wa nusuki wa mahjaja wa bemati lillahi rabbil alemin, thuju atinve, dhe thot thuju muslimanve, se namazi jem, kurbani jem, jeta jeme, po edhe vdekja jeme, për ka janë? Janë vetëm se për Allahun dhul xhelal. Pra të rësye pra muslimani nuk ju lejohet që kurban, apo namaz, apo jet, apo vdekje me bo për pejgamberin. Po do të mi bon vetëm se për hirtë Allahut dhul xhelal dhe për kërkan tjetër, qashtu që shi ka punu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E mas këtinve, im shon një peqat të madhë, ku thot, la sherike lehu, Allahu dhul xhelal nuk ka shok. Edhe pse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ashtë i dashmi pejgamberit, ashtë i dashmi Allahut dhul xhelal, por nuk ka shok i Allahit. E nuk ban mi bon shok Allahut, se Allahu ashtë i vetëm. La sherike lehu, Allahu nuk ka shok. Wa bi dhalika umirt, e me këtë punë ka urdhnu mu kush, Allahu atina i kofshim i fal, wa ana awwalul muslimin, e une jam muslimani i parë çka e kum nënshtru Allahut atina i kofshim i fal. Inshallah Allahu dhul xhelal na ban pe atinve çka e nënshtrohemi Allahu dhul xhelal. Po ashtu pra e kemi obligim o vëllezër me dasht familjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e me dasht shokët e tina, e me nderuar dhe me i respektu. Qashtu që shna ka mësua Allahu dhul xhelal në Kur'an, edhe qashtu që shna ka mësua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për atë arsye njëri prej dietarëve të mëdhaj islam, i cili e ka emrin Ebu Zurra, ka thonë, kur të ndëgjoni njerëzit duke fol keq për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo për familjen e tina, dine se ki zindik është. Zindiki çka është? Zindiki është çaj i cili ka dalë pi fejas. Çaj i cili nuk ka në fe, çaj i cili nuk ka frikë Allahut, edhe çaj i cili nuk e don pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra atësuje pra është për çudi me disa prej mendimeve të disa njerëzve, të cilët mundohen me i drejtu shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke thonë e ka qilluë apo e ka gabuë, e ka bë mirë apo e ka bë keq. Duke dasht me i drejtuë ka njerëzit për të cilët Allahu dhul xhelal Kur'an ka thonë radiallahu anhum
wa radhu an, Allahu është i kënaqt me ta, edhe ata janë të kënaqt me Allahun Dhul Xhelal. E çaj, i cili mundohet me fol keq për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur shka folin shijat, edhe sikur shka folin çata të cilët i dojnë shijat, le ta dinë se janë zindik, janë njerëz të cilët kanë dalë prej dinit të Allahu Dhul Xhelal, Allahu na ruaj fitin. Elus Allahu Dhul Xhelal me në ngjallë në flamurin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, shoqënin e tina, në shoqëni me shokët e tina, me familjen e tina. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ديتا جمعه سikur shka e kemi përmendur, thotë është ditë e njoftimit të halleve dhe derteve të umatit islam. Një prej halleve dhe derteve të cilat do thotë na e ka çuar bashkia islame është një çarkore në të cilin e thotë muftinia e bashkisë fetare islame Shkup informon titujt e lartë të përmendur se për nevojat e programit të organizatës humanitare Hilal lidhur me përkrahjen materiale dhe financiare të skamnorve, jetimve dhe nevojtarve të ndryshëm, dita e Miraxhit dhe Isras shpallet edhe ditë e humanitetit islam në Republikën e Maqedonisë. Ashtu që do thot bashkia islame e ka pa të arsyeshme që ditën e Miraxhit me bën ditë humanitare, e cila ditë do të jetë javën shka vjen. E ata të cilët kanë mundësi do thot me ndihmu skamnort, edhe jetimt, edhe të varfurit, edhe nevojtarët, inshallah Allahu Dhul Xhelal i ndihmon ata. Do thot javën çka vjen, bashkia islame ka do thot një organizim në përkrejt xhamit e veta, do thot për jetimat, skamnort, edhe për atë nevojtarët. Inshallah Allahu Dhul Xhelal i shpërblen ata të cilët ndihmojnë edhe mendojnë do thot për muslimant, se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tina, men kana fi auni akhihi kana Allahu fi auni, çaj i cili është në ndihmën e vllaut vet, Allahu është në ndihmën e tina. Mos harroni pra, o vëllezër, se sot është ditë e xumës. Është sevap sa herë me qu salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por ditën e xumës hala më tepër është sevap me qu salavat mbi ta. Qojna pra salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me salavatet më zgjedhura, të cilat janë Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينحى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.